Dardan, çfarë mendon ti për qytetin e Tiranës, kryeqytetin e Shqipërisë? Tirana është një qytet i gjallë dhe plot ngjyra i njohur për kafenet dhe restorantet e tij të gjalla, historinë e pasur dhe diversitetin kulturor. Ajo ka pasur transformim dhe modernizim të rëndësishëm në vitet e fundit, duke e bërë atë një përzierje interesante të vjetër dhe të re. Pavarësisht nëse është duke eksploruar vendet historike apo duke shijuar kuzhinën lokale, sigurisht që ka shumë për të vlerësuar në lidhje me Tiranën.